shtegu drejt kuranit. Medito, se si e përshkruan a jeti i e thellë të njëriut. Njëriu pandese nësë arin i shëndosh në tokë është i sigurt, për këtë rri i hutuar, ndërsa kuranit sjaron se edhe pasis zbret njëriu në tokë, vazhdon të jetë i rezikuar. A i për shëmbull mund të përfundoj i gëltitu nga toka, e cila mund të fundos njëriun si pasoj e dënimit a olaut, pikërisht si që ndodhi karunit. Madje mund të përfundoj në një shi prej guralecëve, ashtu siç përfundoi dhe në banimi Sedum. Pastaj Kurani e tërheq edhe një paralel tjetër. I drejtohet atij që ka shpëtuar i shëndosh prej rreziqeve dhe ka zbarkuar në tokë. A nuk e di se do të mund t'i duhej t'i rikthehet në mjetin e njëjtë të udhëtimit e pastaj të përfundojë i vdekur? Madje edhe të përplaset nga rrymat e errërave të forta dhe të furishme, duke mbetur i katandisur në fund të detit. A i të tjetër të rgonë për dalimin që egziston mes njerëzve, pasi e te i kalojnë momentin kritik në mjetët e othtimit. Kura ta, imbulon vala si pëllhur, e thë Allahun me dhe voçmëri të qilëtër, por sa po a i shpëton, duke i këthyre ata në tokë, një piesë të tyre lëkunden, ndërmjet besimit dhe mos besimit, në dëvërtetë shpaljet dhe mërkulit tona, i mohojnë vetë të mashtruesit dhe mos mirë njohësit. Sure Lukman 32 Kto imajët për sëritura që i projekton kurani për utimin për mes anjeve apo jahteve, Bartja ashtu si që janë duke i zëvëndësuar me mjetë bashkohore të uthtimit si aeroplanët, trenët edhe veturat. Pas të i mendo se si është një riu në këto mjetët të uthtimit, kur është në këto gjëndjet në të cilat i rezikohet jeta a seriozisht në veçanti para mendoj stresin e ti, kur ndodhët në mes të ndonjë fatkisie natyrore, si erat të cilat të shkaktojnë turbulencat. Pastaj aeroplani ullet në tokë, haron të mbetet i dorzuar, i në ndaj nda edhe i vendosur për të praktikuar fene ti. Përkujtoj i projektimet e këtyre imazheve, e pastaj rilezoj edhe një hera jetet në, në sure një nusa dhe e listra, që i solën më lartë. Do të përfundosh të kuptimet e imanit të cilat e shpjegojnë lidhjen me Allahun aq sa nuk mund ta paramendosh. E gjithë qëllimi është që medituesi Kur'anit ta kuptojë atë që do Allahu për zemrat. E ajo që do Allahu është që zemrat të jenë të lidhura me të. Gjithër, gjithmonë, në secilën gjendje, në rrezik edhe në paqe. Kjo është e vërtetë e rëndësishme e Kur'anit. Ai, Kur'ani është një rregullues i jetës. E këtë e bën duke nëse e detyruar zemrën në secilën rrahje të saj të kultivoj iman dhe përmisim të lidhjes me Allahun e lartësuar. Qfar përgjigje mendon se do gjej si kur të shtroje këtë pyetje në një prej ndjenjave që i frekuen tonë, si këpër kufizohet qoqëria që mirë. Po thuaj se jam i sigur që do të shihje tek fluturonin sa ndej këndej për që i lidhe ngush në këtë botë. Kjo është pikërish për shkak të përhapjes më të madhe të mendësis përëndimore e cila përbaz ka përparimin individual kështu. Korave të fundit shkryen libet e detajuar për të matur kualitetin e jetës, nëse ka një jetë të sukseshme. E gjithë kjo, vetëm në bast aspektit material. Ndërsa a i që me diton në kuran, e gjenë për kufizimin më brillant të shoqëris të mirë në surën El Kef. Allahu i madhëruar profetit të ti pa që i qofëmi të i thotë. Dhe që ndroë, ma të që i lutën zotit të vetë në mëngjes dhe në mbrëmje. Sure të El Kef. 28. Po të drejtojmë duke të lutur për hatër të ati që të ka kryuar, për hatër të kryu e si tëndë. A mos të rastisur të hasësh në këto palavrat tonat për diqme, ku pretendohet se janë për kufizime s'ka i shmërisht për parimtare, ndo për një personalitet të daluar, si kurse ky që e si el kurani? Shiko se sa bukur kurani, përcakton cilësit e një personaliteti shembu lorë lusin zotin e tyre, mëngjes e mbrëmi. Mjerë për ne, qëfar turpi. Për kohën që pojetojmë njemi të turpëruar, të shpalosim të vërtetat kuranore. Pasi Allahu e ngarkoj Musaj në lejë me mesajin hynor, Musaj e lejë silam kërkoj nga Allahu të caktoj një ndimës për të kryer dhe tyre në përqimit të këti mesajin hynor. Ndimës i ti, ishte vëllajti Haruni a.s. Por a qëndron për para kësaj ndi meset të ndërsijat mes vëlezerve ndoj një qëllime i lartë, shiko se si e siaron Musaj Alejselam dhe tyrën e kërkimit të ndimës nga vëlaj ti, Haruni, në suren taha. Më jep një ndihmës nga familja ime, Harunin, vëlajnë tim. Marit fuqin në përmjeta ti dhe bëm ortak në punën time që të thurim shumë laft për ty e të të përmendim ty vazhdimisht. Suret utaha 29.34 Besoj se po e shini të mahnitur këtë prezencë mahnitës të përmëndje sa Allahut në themelet e përgatitje së mesajit për thirje në rrug të Allahut. Musa i kërkom prej Zotit të ti ta caktoj edhe harunin për ta kryer dhe tyren më madhore, madhërimin dhe përmëndjen e shpesht të Allahut. Pra, vetëm për madhërim dhe përmëndje të Allahut. Mos u shpejto e të mendosh se gjithë shka përfundon këtu, në asë një mënyr. Allahu e pranon kërkesën e musajit kështu, atë bashkë me Harunin e dërgon në mision për të shkuar të këfaraoni, por u kujton edhe njerë tjetër që gjuhet e tyre duhet të jenë të lagura me përmëndjet të Allahut në vëzhtimësi. Shtegu drejt Kuranit, reguluhe si në librin e Allahut. Kështu, Allahu në të një tënsure, të taha, në një pjesë tjetër pas këti ajeti të lartë për mendur, thot. Shkoni ti dhe vëlla ytë, e mrekulit e mija, dhe mos të resht një së për i mua. Sure të taha, 22. Musa e donte që vëlla i ti të mërohet si ndihmës i ti në mënyrë që së bashku të ndimoj njëri tjetrin në përmëndjen dhe lartësimin e allaut, ndërsa zoti i tyre i qoj në një mision duke thënë dhe mos rreshni së përmendur mua. Pra, mos u lotni, mos u bëni për tasë dhe mos hiqni dorë për të përmendurit të ndajmeje, shiko se qëfar dhe tyret ma dhe mbanin. Ata do të përbalishin me një regjim ashtë të frikshëm sa që së historia një tjetër të njashmet. Me gjithë këtë, Allahu i thotë, dhe mos reshtni së përmenduri mua. Ndërsa sot, si kur dikush prej thirëzve në the, po gjalarve, ti drejtoj me këshilla për të përmendur dhe përkujtuar Allahon më shumë, revolucionarve në qeverit e prishurat të shteteve arabe, kjo do të konsiderohi si sofizm dhe lecim fantazues i gjërave. Musahi, përmëndje e Allahu të bëri përhije të detyres të ti, sa të madhe ashtje dhe të rezikshme. E, edhe Allahu e përforcoj rëndësin e kësaj duke kërkuar të mos heqë dorë nga të përmendurit e ti në vazhdimësi. Të shumë të janë sot shembuj në këtë kohë që po e jetojmë me rastet ku këto kuptime kuranore konsiderojnë si diçka e huaj, sa shumë një lerguar të rinë të muslimande prej këtyre kuptimeve. Shumë pak janë ata që i kuptojnë edhe që u ka dhenë Allahu sukses ti marrin këto kuptime si të mirë Kurani, në vazhdim në surin El Hajj, fletë për mënyrën se si i pristin besintaret a jetet e shpalura. Pra sjarojt se nuk është kërkuar, thjeshtë zbatimi regullave dhe ligjeve që si el Kurani, por zemra, pa tjetër duhet anjej për gjatë kryerjes së këtyre obligimeve edhe adhurimin e nënshtrimit ndaj Zotit të saj, Allahut. E kjo nënshtrim është ushqim dhe zbutës i zemrës, që e bën atë të denjë për të lidur me Allahun e lartësuar. Allahut thot, e kjo nënshtrim është ushqim dhe zbutës i zemrës, që e bën atë të denjë për të lidur me Allahun e lartësuar. Allahut thot, dhe që ata, të cilve u është dënë dituria, ta kuptojnë se ai, Kurani, është e vërteta nga Zoti i Yt. Ta besojnë atë dhe zemrat e tyre të binden e të qetësohen me të. Suretu El Hajj 54. Disa prej komentuesve të Kuranit përmendin se bindja e zemrës e përmendur në këtë ajet ka për qëllim ngritjen e pozitës së Kuranit në zemër. Pastaj rrjedha në çon tek surja El Mu'minun. Aty e i gjejmë imajnë të projektuar në mënyrë kreative për ndërtimin e brëndshëm të njeriut ashtu si qdo Allahu. Shumë për njerëzve pandejnë se besimtari duhet të jeti friksuar nga Allahu vetëm për gjatë kryerje së ndonjë mëkati. Ndërko që është duke bërndo një adhurim, shumicës e njerëzve nuk u bie ndërmënd të drithërohen nga Allahu. Peshoria e kuranit nuk matë kështu. Kjo peshore ka ndryshime rrënjësore. Ajo matë të gjithë pjesët e imanit. E matë imanin gjatë gjithë kohës, në qëfar do gjëndi që është njërë ju, e matë seriozitetin e lidhje së ti me kryu e sinë e ti. Shiko se si e projekton kurani i besimtarin duke qenë a i në momentet e ti më të lavdishme duke punuar pun të mira, dhe që kur japin, atë që japin, zemrat e tyre i kanë plot frikë. nga që do të kthehen të zoti i tyre, suretu tu el mu gjashtë të djetë, pra, e shtrinë dorën e ti për të dhënë lëmosh ndërkohë zemre e ti është e drithëruar nga Allahu. Mos ka rastisur të shohësh ndo një form të afrimit të Allahut më të mahniqme se kjo? Nëse kjo gjëndje besimtarit, ndërkohë që është duke bërë ndo një adhurim, kërkohet nga kurani, po qëfar mund kërkohet prej ti, kur një besimtar është duke bërë ndo një mëkat? Në surën e nurë, ku Allahu flet për aktivitetet trektare, nuk ndalet të përmendë rëndësine tyre apo artin e një trektie të suksesme, por flet për atë që është më rëndësishme. Flet për kujdesin që duhet të reguar për të parandaluar hyrjen e trektis në zemrën dhe pushtimin e zemrës prej saj. Njerës të cilët, shqit blerja nuk i pengon nga të përmendurit a Allahut, suretu e nur 37. Nëse kjo gjëndje tyre, nërko që ishin shumë të zënë me punë, si duhet ke qenë gjëndje tyre, kur ata ishin të lirë. Pre kuptimeve të tjera të cilat sjell si Kurani në lidhje me lidhjen e zemrës me Allahun, është edhe njërimi i gjithçka e tjetër veç drejtimit të ftyrës nga feja e Allahut. Kjo është shprehja e thellë dhe shumë domethënëse për temën në fjalë. Medito rreth këtyra jetëve vijuese. Dhe më është thënë, bëhu i sinqert në fe dhe kurrësi mos u bëj nga i dhujtarët. Suretu u Junus, 105. Drejtohu me përkushtim në fen e pastër monoteiste. Suret u Errum, 30. Drejtohu ti me përkushtim në fen drejt, para se të vi prej Allahut dita e cida nuk mund të shtyhet. A të dit, njerëzit do të ndahen. Suretu u Errum, 23. Kush i dorëzohet Allahut, me tërqënjën e ti, duke qenë punë mirë, a i është kapur për vegën më të fortë. Suret u Lukman, 22 Jam drejtuar me pëjtje shumë për njerëzve të dishëm se qëfar është ajo që Allahu e ka potensuar më shumë pas të uhidit në kuran, edhe jam darë i shgënyër me përgjigjit e tyre, pasi jam ullur edhe i kam analizuar ato duke i krasuar ma të qëthot kurani. Ndërsa përfundimi që kam dzjerë vetë, personalisht, Nuk kam hasur në ndonjë tem tjetër në kuran që përsëritet më shumë pas të uidit se sa përmendja Allahut. Kurani e ka bërë të shumlojshëm formën e përmendje së kësaj teme.